Pak muajmit fundit, që shkelja rregullores dhe ligji për vetë qeverisje vendore është kthyer tashmë në një rregull. Është kthyer në një modus operandi. Është kthyer në një model pune në strukturën e Këshillit Bashkiak. Sa po fillojmë letra Këshillit Bashkiak, këshilltarët e opozitës përfshirë dhe mua kërkuam fjalën për procedurë. Dhe siç ka ndodhur në letrat e kaluara, kjo fjalë na u mohua. Pasi kryetaria e Këshillit Bashkiak dëshironte edhe fjalën direkt kryetarit të bashkisë pa dëgjuar, ashtu siç e sanksionon dhe rregulloi Këshilli Bashkiak se çfarë kanë për të thënë këshilltarët e opozitës. Ai do thonim ne që nuk patëm mundësi ta thonim në sallë, dhe themi këtu te ju. Ai do kërkonim ne ishte e para që të kishim një interpelancë urgjente me kryetarin e bashkisë të Tiranës për të diskutuar mbi sigurinë në shkollat dhe kopshtet e çerdhet e Tiranës. Pasi fatkeqësisht dhe ka ndodhur një gjarje mjaft e rëndë ku një 14 vjeçar ka humbur jetën si pasojë e një sherri midis bashkëmoshatarëve. Dhe shteti nuk ishte në këmbë, shteti nuk ishte për parandaluar, shteti nuk ishte për të mos bërë që fëmijët e Tiranës, adoleshentët e Tiranës të shkojnë derisa të vriten me njëri tjetrin. Dhe kjo kërkesë jona as nuk u dëgjua sot në Këshillin Bashkiak. Sot kryetari i bashkisë ishte bërë të njëjtin plan, të vinte të mbante retorikën e tij politike dhe t'ia mbante vrapit në zyrën e tij pa dëgjuar se çfarë hallesh dhe problematika shkan realisht qytetarët e Tiranës. Por thjesht të bëj shohun e tij politik, dhe shohun politik të tij në Këshillin Bashkiak, ne nuk do ta lejojmë kurrë më që të ndodhë.